Krisht do të vazhdojmë radhën e mësimit tonë nga dhjata e vjetër që jemi dhe do të lexojmë nga kapitulli i fundit i mbretërve të parë, mbretërit 1. Pra, mbretërit 1, kapitulli 41, paragrafi 41 i kapitullit 22, pra kapitulli i fundit mbretërit 1, kapitulli 22 dhe paragrafi 41. Jozafati, bir i Asas, filloi të mbretërojë mbi Judën vitin e 4 të Ashabit, mbretit të Izraelit. Jozafati ishte 85 vjeç kur filloi të 35 vjeç, më falni, kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 25 vjet në Jeruzalem. Emra quhej Azubah dhe ishte bij e Shilhit. Ai ndoqi tërë rrugët e Asas, atit të tij, dhe nuk u largua prej tyre duke bërë atë që ishte drejt në sytë e Zotit. Megjithatë, vendet e lartat nuk u hoqën, kështu populli vazhdon të ofronte flijime dhe të diqte të mjanë në vendet e larta. Dhe Jozafati jeton të në paqe me mbretin e Izraelit. Pjesa tjetër e bëmave të Jozafatit, trimrit e ti dhe luftrat e ti, a nuk janë vallë të shkruara në librin e kronikave të mbretërve të Judës? A i zhduku nga vendin mbeturinat e atyre që mereshin me kurvëri dhe që kishin mbetur nga koha e Asas atit të ti. Në atë kohë nuk kishte asnjë mbret në Edom, për vetëm një përfaqësues i mbretit. Jozafati bëri që të ndërtohen anije në Tarshish për të vajtur në Ofir, që të kërkohej Ar, por anijet nuk arritën kur të dalin në det, sepse u shkatrua në Ecion Geber. Atëhera Shazjahu, birja Shabit, i tha Jozafatit: lejo që shërbëtorët e mi të hipin bjanije bashkë me shërbëtorët e tu, por Jozafatit nuk pranoj. Jozafatin e zuri gjumi bashkë me etrit e ti dhe u varros bashkë me ta në qytetin e Davidit, atit të ti. Në vend të ti mbretëroi biri Jehoram. Ashazjahu, birja Shabit, filloi të mbretërojë mbi Izraelin në Samari vitin e 17 të Jozafatit, mbretit të Judës, dhe mbretëroi 2 vjet mbi Izraelin. Ai bëri atë që është e keqe në sytë e Zotit dhe ndoqi rrugën e atit të tij, të nënës të tij dhe atë të Jeroboamit, birit të Nebathit, që e kishte bërë Izraelin të kryen të mëkate. U vunë në shërbim të Balit dhe ra përmbys për para ti, duke shkaktuar zemrimin e Zotit përsëri Perëndisë së Izraelit, pikërisht ashtu si kishte vepruar Iati. Mbas vdekjes së Ashabit, Moabi u rebelua kundër Izraelit. Lexojmë tek libri i dytë i mbretërvet. Ashazjahu ra nga dritarja e katit të sipërm në Samari dhe u dëmtua. Atëherë dërgoi lajmtar të cilëve të tha: "Shkoni dhe konsultohuni Baal Zebubin, perëndinë e Ekronit, për të ditur nëse do të marr veten nga kjo fatkeqësi." Por një angjëll i Zotit i tha Tishbitit: "Elia, qohu dhe u dil përpara lajmtarëve të mbretit të Samarias dhe u thuaj atyre: Mos vallë, nuk ka perëndinë në Izrael që ju shkoni të konsultoheni me Baal Zebubin, perëndinë e Ekronit. Prandaj kështu thot Zoti: Ti nuk do të zbresësh më nga shtratin e të cilin ke hipur, por me siguri ke për të vdekur." Pastaj Elia u largua. Lajmtarët u kthyen te Ahazjahu, që ai i pyeti pse u kthyet. Ata u përgjigjen: "Një njeri na doli përpara dhe na tha: Shkoni te mbreti që ju ka dërguar dhe i thoni: Kështu thot Zoti: Mos vallë, nuk ka asnjë perëndi në Izrael që ti dërgon njerëz për të konsultuar me Baal Zebubin, perëndin e Ekronit. Prandaj nuk do të zbresësh nga shtrati mbi të cilin ke hipur, por me siguri ke për të vdekur." Atëherë mbreti i pyeti ata: "Si ishte njeriu që ju doli përpara dhe ju tha këtë fjalë?" Ata u përgjigjen: "Ishte një njeri i veshur me rroba leshi dhe me një brez prej lëkure rreth ijevet." Ashazjahu tha: "Është Elia të zhbiti." Atëherë mbreti dërgoi te Elia një kapiten 50 të sheje me 50 njerëzit e tij. Ai u ngjit tek ai dhe e gjeti Elian të ulur në majtë të malit. Kapiteni tha: "O njeriu i Perëndis, mbreti urdhëron të zbresësh." Elia u përgjigj dhe i tha kapitenit të 50-shës:
në rast se jam një njeri i Perëndis, të zbres zjarr nga qielli dhe të zhduk ty dhe të 50 njerëzit që janë me ty. Dhe nga qielli zbriti një zjarr që zhduku atë dhe të 50 njerëzit e tij. Atëherë mbreti i dërgoi një kapiten tjetër, 50 sheje, me 50 njerëz të tij, që ju drejtua Elias dhe i tha: "O njeriu i Perëndis, mbreti të urdhëron të zbresësh më një herë." Elia u përgjigj dhe u tha: "Në qoftë se jam një njeri i Perëndis, le të zbres zjarr nga qielli dhe të zhduk ty dhe 50 njerëzit e tu." Dhe nga qielli zbriti zjarri i Perëndis që zhduku atë dhe të 50 njerëzit e tij. Mbreti dërgoi edhe një kapiten të tretë, 50 sheje, me 50 njerëzit e tij. Ky kapiten i treti, 50 sheje, u ngjit dhe shkoi e ushtri para Elias duke e lutur: "O njeriu i Perëndis, të lutem, jeta ime dhe e këtyre 50 shërbëtorëve të tu qofshin të çmuara në sytë e tu." Ja, një zjarr zbritin nga qielli dhe zhduku dy kapitenet e parë të 50-shes me 50 njerëzit e tyre, por tani jeta ime qofte çmuar në sytë e tu. Angjëlli i Zotit i tha Elias: "Zbrit me te dhe mos ki frikë prej ti." Prandaj Elia u ngrit dhe zbriti bashkë me tetë mbreti dhe i tha: "Kështu thot Zoti, pse nuk paska në Izrael asnjë perëndi me fjalën e të cilit të mund të këshillohesh që ti dërgove lajmtar te Balzebubi, perëndi e Ekronit? Për këtë arsye ti nuk do të zbresësh nga shtrati në të cilin ke hipur, por ke për të vdekur me siguri." Kështu Ahazjahu vdiq sipas fjalës të Zotit, të cilën e shqiptoi Elia. Meqense nuk kishte bijë Jerohami, filloi të mbretërojë në vend të tij gjatë vitit të dytë të Jehoramit, birit të Jozafatit, mbretit të Judës. Pjesa tjetër e bëmeve të kryer nga Ahazjahu, a nuk është e shkruar vallë në librin e kronikave të mbretërve të Izraelit? Amen. Dy mbretër në popullin e Izraelit. Jozafati, njeri, një burr sipas zemrës të Perëndis që bënte gjithnjë vullnetin e Perëndis, dhe për këtë arsye Perëndia u kënaq në te dhe e vërtetoi në te mirësinë e tij, sikur se ati i jepte fitore në jetën e tij. Ja kujtoni pak atë që thamë të hënën e kaluar, se i usulmuan Moabitët, Amonitët dhe Edomitët, pra një shumicë e madhe ushtrijet. Me një ushtri shumë të vogël, Jozafati kërkoi Zotin. Nuk u tremb, nuk iku me vrap i trembur, sepse kur të vijë një vështirësi në jetën tonë, sado e madhe që të jetë, nuk mundohemi që të ndeshemi me te as me forcën tonë, nëse kemi ndonjë forcë, dhe as që të ikim me vrap, nëse nuk kemi as një lloj forcët. Por veçanarisht duhet të dim se kur jemi në dobësi të plot, atëherë forca e Perëndis duket në jetën tonë e përkryer. Dhe çfarë do të bëjë Perëndia? Nuk e di, por një gjë e di se do të bëjë. Do të jap fitore atyre që kërkojnë Zotin, ati që porulet përpara Perëndis. Dhe kështu sikur se ju kujtohet, Jozafati u porul përpara Zotit dhe i tha Zotit dy gjëra, të cilat janë shumë karakteristika bazë të lutjes në të cilët kënaqet Perëndia. Është vërtetim i porulësisë së tij. E para, nuk dim se çfarë të bëjmë, o Zot. E të mërshëm është problemi që është përpara nesh. Dhe e dyta, nuk mundemi të bëjmë asgjë. Ne nuk mund të bëjmë diçka që të dalim të luftojmë kundër gjithë këtyre ushtrive. Dhe e treta është se shpresa jonë i jeti. Tek ti besojmë, tek ti shpresojmë dhe kërkojmë fytyrën tënde. Dhe Perëndia çfarë do të bëjë? Në vend u përgjigj: "Mos keni frikë, sepse kjo luftë nuk është që të luftoni ju në te," i tha Jozafatit. "Do të luftoj unë për ju," tha Zoti. "Ju do të shkoni dhe do të shifni se çfarë kam për të bërë unë." Dhe pyetja është:
a e fantazon dot se çfarë mund të bënte Perëndia. Dhe në një numër të madh të ushtrisë të mbushur me urrëtie kundër Izraelit dhe Judës. Çfarë mund të bëjë Perëndia këtu? Të dashur vëllezër dhe motra, të gjitha jo se janë të mundshme vetëm përpara Perëndisë, por të gjitha janë të lehta për Perëndin që të jap fitore në njeriu që e beson, në njeriu që porulet përpara Perëndisë dhe që kërkon ndihmën e tij. Dhe rezultati. Ditën tjetër shohin kampin të gjithë të vdekur. Çfarë ishte bërë? Vëllezrit Amoni dhe Moabi ishin bi të Lotit, nga vajzat e Lotit, dolën dhe luftuan kundër të gjithë edomitëve. Pra, u bën një luftë mes tyre. Edhe pse ishin nisë të luftonin së bashku kundër Izraelit. Dhe kur fitun ndaj tyret, ndaj Moabit, vazhduan të luftojnë kundër njëri tjetrit. Dhe në luginën e Jozafatit, atëherë u quajtë ajo lugina e bekimit. Dhe atëherë e shkoi populli i Judës, gjeti një plaç të madhe lufte, lavdëroi Perëndin dhe u kthye fitimtar. Por Jozafati kishte bërë një gabim të madh. Kishte bërë krushqi, do më thënë djali i ti, kishte marrë për grua vajzën e Ashabit, e njëriut i cili ishte plotësisht i paligj, i jo besnik ndaj Perëndis, por që ishte i drejtuar gjithnjë nga gruaja e tij Jezabela. Dhe kjo ishte diçka që nuk i pëlqeu as pak Perëndis. As pak. Do më thënë mundet që një njëri ku me të vërtet Perëndia e bën të fitoj, të humbë mirësinë e Perëndis, shumë e letë këte, shumë kolaje. E përsëris, se shumë kolaj e fitoj mirësin e Perëndis me mënyrë duke i kërkuar Perëndis të na jap një frymë të përulur të njeriut, dhe më thënë ti themi Zotit, o Zotë nuk dim se çfarë të bëjmë. Të kemi një zemër të butë të njeriut dhe ti themi asgjë nuk mundemi të bëjmë, o Zotë. Dhe të dridhemi për para fjales të ti në mënyrë që të shpresojmë në Jezu Krishtin që ti besojmë. Nëse njeriu kërkon, Perëndia do t'i jap. Çfarë do t'i jap? Do t'i jap mirësinë dhe do t'i jap fitoren. Apostulli Paul thotë, bekuar qoftë Perëndia dhe Ati i Zotit tonë Jezu Krisht, i cili na bën ne gjithmonë, ja dëgjoni, gjithmonë na bën të fitojmë nëpërmjet Jezu Krishtit, gjithmonë. Por duhet të jemi të kujdesshëm, sikur se thot Krishti, keni kujdes, rrini zgjuar dhe lutuni që të mos birin të ndim. I biri i tij u dashurua me bijën e Ahshabit. Dhe në vend që të qëndroi dhe të thotë të birit, çfarë bën biri im aty? E pyeti Perëndin me këtë që don të bësh. Por të them dhe diçka tjetër, më pyet edhe mua. Por çfarë bëri? I dha edhe urimin e vet, i tha të martohesh. Dhe rezultati ishte se Perëndia u bëj pak kënaqur me këtë veprim. Dhe kur vendosi të shkojë bashkë me anijet e Ahshabit që të sjellin arë, anijet e tyre u shkatërruan. Por bëri edhe diçka tjetër Jozafati që nuk i pëlqeu as pak Perëndis. Vendet e larta nuk i hoqi, sepse populli shkonte dhe bënte flijime dhe adhuronte atje në vendet e larta. Do më thënë, nuk e këshilloj, ishte dhe mbret dhe nuk e përdori pushtetin e ti mbretëror që të kryente edhe populli vullnetin e Perëndis. Aje kryente vullnetin e Perëndis, le që bëri gabim me të birin, por edhe popullin e la të mëkatoj kështu. Pra, unë duhet ta kryej vullnetin e Perëndis, por edhe familja ime duhet ta bëj.
me fëmijët e mi. Ja kujtoni pak e priftin Eli. Nuk i hoqi nga e funksionin që kishin si priftrin në mëkatet që bënin dhe Perëndia e hoqi nga mesi. Pra me Perëndin nuk mund të luajmë dot. Nëse mbjell në mish, do më thënë bën që të duash. Si të mendosh, është e sigurt se do të korresh prishje. Por nëse mbjell në frymë të shejt dhe udhëzohesh nga fryma e shejt, është e sigurt se do të korresh jetë të përjetshme. Kaloi koha, vdiq Jozafati dhe vdiq edhe Ashabi, mbreti bile përpara vdiq Ashabi, pastaj Jozafati, mbreti i popullit të Izraelit që ishin të larguar nga Perëndia, u bë Ashaziahu, ai i cili bëri gjithë vullnetin e Perëndis, fali, gjithë vullnetin e Ashabit dhe gjithë vullnetin e nënës të tij të Jezabelës, akoma dhe me anë të Jeroboamit që e bëri të mëkatoj plotësisht popullin e Izraelit. Tani kemi dy mbretër. Njëri është në mëkat, Uzia, me falni, jo Ashaziahu. Pra Uzia, dhe tjetëri është Jozafati. Dhe kur është nga Perëndia që largohet njeriu nga Perëndia, pra atëherë forcohen armiqt e njeriut. Aq sa njeriu i Perëndis qëndron në vullnetin e Perëndis, armiqt e njeriut, dhe mundësisht fjala Perëndis thot edhe kafshët e egra i bën që të zbuten, thot Perëndia. Kështu pra Moabi u rrimëkëm përsëri dhe u ngrit kundër Izraelit, sikur se pak përpara ishte kundër Judës. Tani çfarë do të bëhet? E nuk do të shkojë mirë puna. Dhe e para gjë që ndodh është se Perëndia do të jap rastin Uzias që të pendohet. Dhe si do t'ja japë rastin të pendohet? Me provë, me shëndetin e ti. Dhe thot fjala Perëndis, ra Uzia nga palati i ti dhe u sëmur rend. Dhe tani duhet që të bëj diçka. Disi duhet që të mendoj dhe të veproj. Njeriu i Perëndis kur pëson diçka të pa parashikuar, thot, Zot Jezus të lutem më mëshiro. Mundësisht me frymë të përulur, duke thënë nuk di të bëj asgjë dhe nuk mundem të bëj asgjë, por shpresoj tek ti, o Zot. Uzia bëri kretë të kundërtën, të gjitha sa kishte mësuar nga Ashabi dhe nga Jezabela nëna e tij. Merr lajmtar dhe i dërgon ku? I dërgon për tek Baal-Zebubi, tek Perëndia i Ekronit, pra tek Perëndia i Rem. Sa rëndësishme është, të dashur vëllezër dhe motra, se ku drejtohemi, kë pyesim që të na thojë se çfarë të bëjmë, ose se si çfarë do të bëhet. Ky është mesazhi i parë dhe mësimi i parë. Kë pyet? Nëse pyet atë në të cilin shpreson, pyetja shëndërrohet dhe thuhet se tek ku shpreson. Nëse shpreson tek njeriu apo tek Perëndit e Rreme, pra u fute në mallkimin e Perëndis. Mallkuar njeriu që shpreson në njeriu. Kurse po të shpresosh në Zotin Jezu Krisht, u fute në bekimin e Perëndis. Përse lejoj këtë incident Perëndia që t'i jap rastin të pendohet? Do të pendohet apo do të vazhdoj në shkelje, në mëkat dhe në paudhësi? Por ja që fatkeqësisht vazhdoj. Ra nga dritarja katit të Siprum në Samari dhe u dëmtua.
nga kush do të mësoj nga Perëndia i rrem. Ashaz Jahwe, nga njerëzit, nga Belzebubi, Perëndia i Zakaron, i Ekronit, më falni. Ma nuk ka Perëndi në Izrael të vërtet. Nuk ekziston i plot fuqishmi, i larti, i mrekullueshmi. I përsosuri, i shenjti që banon në përjetësi, nuk është për ty, nuk ekziston për ty. Vlezër dhe motra, pyetja është shumë kritike. Te kush preson vëllajim? Usëmure. Kujt te kush preson? Kam një doktor shumë të mirë, jo vëlla dhe motër. Për para shko tek Zoti. Kërkoj ndihmë Perëndis. Dhe Perëndia ka për të drejtuar, jo vetëm ty, por dhe doktorin që të të japë shërim të plot. Por Perëndia do të bëjë këtë. Nuk kam punë, do të shkoj të gjej dikën të më gjej punë. Jo vëlla dhe motër. Shko tek Zoti dhe thuaj të lutem o Krishtim, nuk kam punë, më gjej punë të lutem. Dhe ka për të gjej njëriu në përshtatëshëm dhe ka për të dhenë punën më të mirë. Do të krijoj kushte bekimi. Kush i krijon këto kushte bekimi? Vetëm i plotfuqishmi Perëndi. Për këtë arsye, ekzistojnë dy kategori njerëzish. Na pëlqen apo nuk na pëlqen kjo? I mallkuar është njeriu që shpreson tek njeriu dhe bën mbështetje që të mbështetet në të njeriun. Pra, i mallkuar. Mos është i mallkuar njeriu kështu. Kurse i bekuar është njeriu që shpreson në Zotin dhe vetëm në Zotin. I mallkuari do të mbetet i vetëm, i shkret në një vend të thatë dhe do të thahet. Kurse i bekuari do të jetë sikur pema i mbjell pranë brigjeve të ujit, do të vijë e të nxehtit, s'ka për ta kuptuar. Çfarëdo që të ketë nevojë, do ta marrë nga rrënjët e tij, nga ujërat e gjalla që del nga burimi i ujërave të gjalla që është Jezu Krishti, pra që është fjala Perëndis dhe nga forca Perëndis. Dhe gjithmonë do të ketë shumë fryt dhe fryti do të jetë i qëndrueshëm në te. Atëherë pra, dhe ky është mesazhi që më dha Perëndia, të ardhmen tënde, e ardhmja jote pra mvaret nga ti. Nuk mvaret vetëm nga Perëndia e ardhmja jote, dhe nuk mvaret as edhe nga djalli, dhe as nga ai njeri, dhe as nga njeriu i tjetër, por nga ti mvaret e ardhmja jote. Kujt do t'i besosh? Te kush shpreson dhe ke do të therrasësh? Fjala Perëndis thot, kushdo që therret emrin e Krishtit do të shpëtohet. Nga çfarë? Nga të gjitha. Nga se do të shpëtohet? Nga të gjitha. Nga të gjitha, çfarë mund të fantezosh për të gjithat? Nëse thua, Zot, therras emrin tënd dhe them shpëtom, Zoti do të jetë një ndihmë e gatshme për ty të të shpëtojë. Dhe dërgon. Por Perëndia e don edhe atë. Don ta ndihmoj Ashaz Jahwen. Dhe çfarë bën? I jep urdhër angjëllit të ti, i plotfuqishmi Perëndi dhe i thot, shko tek shërbëtori im Ilia Tishbiti dhe thuaj, të dërguar vet, nga që nuk ka Perëndi të vërtet dhe Perëndi të gjallë, të vish të pyesish nëse do të jetosh apo jo, për këtë arsye drejtosh tek Balzebubi, tek Perëndia i Ekronit, shkon tek magjestaret, tek mediumet, tek shtriganet, ma kush, çfarë bën ashtu? Thuaj, dhe këtu është sekreti, do të vdes. Por përse ja thot? Ja thot për t'i dhenë mundësin të pendohet. Por ai në vend që të pendohet, ngurtësohet akoma më tepër. Bëhet më i egër. Thot, kush është ai që ua tha, si ishte i veshur? Dhe i than, ishte me rroba leshi dhe me një brez i lidhur në mes. Është Ilia Tishbiti, ai është, tani do të ndreqi unë atë, thot. Therret një oficer, komandant të 50 njerëzve, merr 50 ushtar dhe i thot, shkoni, kapeni dhe sillmani këtu. Ai vetëm është Elia. Shkojnë atje dhe tani mesazhi i dytë. Nga kush merr urdhra?
nga kush kërkon ndihmë po, por nga kush merr urdhrat. I komandanti 50-shëve mori urdhër nga kush? Nga Ashaziahu. Doli atje në mal dhe pa afër malit aty dhe i thotë Elias, zbrit të don mbreti, zbrit shpejt. Dhe mundësisht i thotë, o njeri i Perëndis, zbrit se të don mbreti. Elia me këtë mënyrë nuk shkon. Do më thënë me zorë, Perëndia nuk përgjigjet. Me krenarin të krenaret i kundrështon Perëndia. Zbrit shpejt, të don mbreti. Dhe i thot Elia, nëse unë jam njëri i Perëndis, le të bjerë zjarë nga qielli të të djekë ty dhe të 50 njerëzit që janë me ty dhe të ju djekë dhe ju ashtu. Dhe vdiqen, e meson mbreti, por ja nuk u pendua për sëri, nuk përullet mbreti. Sa mirë është vëllezër dhe motra që të mundemi të përullemi. Dhe kështu dërgon tani një tjetër komandant të 50-shit, më i egër, me 50 ushtarë, shko, arrestoja dhe silma këtu shpejt. Shkon tjetëri, i mbushur me forcë, dhe ku e ka forcën e ti, tek 50 burat që ka me vete. Kurse Ilia t'i shbiti, i vetëm në mal atje. Tani 50 burat dhe kapim t'a sjellin me zorë. Kështu mendon ti. Dhe kush prek shërbëtorin e Zotit, njeriu në Perëndis, është sikur të prek bebën e Zotit, e syrit të Zotit. Nuk do të bësh atë që të urdhëron mbreti njeriu, s'ke për t'ja dalur. Vetëm nëse bën atë që të urdhëron mbreti Perëndi, atëherë do t'ja dalësh. Nga kush pra merr urdhra? Merr urdhra nga burri yt o motër? Do të dështohesh. Merr urdhër nga gruaja jote vëlla, më keq gjërat akoma. Merr urdhra nga ky njeri, nga ky person, më keq gjërat akoma. Shumë serioze. Kush të drejton? Kush të mëson? Dhe kush është ai që është përpara në jetën tënde? E para, e dyta. Si i afrohesh? I afrohesh me pushtetin e mbretit njeri, me pushtetin e njeriut, me pushtetin e urdhrit të ti, me pushtetin e forcës që ka, me forcën që more nga njeriu përfundimisht. Keq do t'jen gjerat. Shkon ai akoma më i egrë nga i pari. Dhe i thot, shpejt të zbresësh poshtë. A, dëgjoje, shpejt i tha. Tani zbrit. Nga mali ku je. Ndryshe do të rrembej dhe do të qej me dhunë. I kishte pushtet, 50 burra me vete, urdhri mbretit. Por Perëndia nuk është me te. Ajo që ka rëndësi është që Perëndia të jetë me ne, vëllezër dhe motra. Perëndia është me ne kur të qëndrojmë në fjalën e ti. Por me frymë të përulur, me zemër të butë, duke u dridhur në fjalën e Perëndis. Ai ka mirësinë e Perëndis. Zbrit shpejt të don mbreti. Dhe përgjigja e tij ishte e thjeshtë. Nëse jam, ose nëse më don mbreti të zbres shpejt, që të shkoj, unë po të them nuk do të vi. Sepse do të bjerë zjarë nga qielli dhe do të djegë ty dhe të 50 burra që janë me ty. Para se të mbaroje fjalën Elia mirë, rat zjarri nga qielli dhe i përpiu 51 vetat. Të dytët këto. Të dashur vëllezër dhe motra, është të mërshme që njeriu të bjerë në duart e Perëndis të gjallë. E të mërshme dhe të krenaret, Perëndia i kundrështon. E din që farë do të thotë të kesh përballë Perëndin, si kundrështar, sa do i fort qofsh, sa do i zgjuar që je, sa do i shkulluar të jesh, sa do i pasur që të jesh. Pika kritike është, a është Perëndia me ty apo jo? Dhe si do të kuptoj nëse Perëndia është me ne? Me edhe, po pata fryt. Pema e mirë, frytet nga duket nga fryti i saj. Po të ketë fryt të mirë,
Po të jetë pemë mirë jep fryt të mirë. Nuk mundet një olli i egër të japë olli të mirë. Nuk bëhet. Ta krasisësh, ta vadisësh, çfarë do që ti bësh, është olli i egër dhe olli të egër të xhjerr. Ose olliri që është i butë. Mbase s'mund të nxjerrë shumë ullin nëse nuk e ke krasitur dhe vaditur, por ato që i nxjerr të mira, sepse është ulli i mirë. Dhe kjo është për të gjitha pemët, jo vetëm për ullirin. Është dardha e egër, gorrica, si u themi ndryshe. Zdia keni parë ndonjëherë. Janë shumë të vogla, shumë të tharta, nuk hahen. Pra pemë e egër. Çfarë ka nevojë? Ka nevojë që të shartohet. Dhe cili është shartimi i njerëzit? Është rilindja. Gjaku i Jezu Krishtit. Të therrasësh emrin e Krishtit dhe çfarë ka për të bërë Perëndia? Nga ulli i egër ka për të bërë ulli të butë dhe fryti nga i egër do të jetë ulli i butë. Nga dardh e egër do të jetë dardh e butë. Nxjerr do dardha si nxjerr i shef dhe kënaqesh duke i parë. Perëndia të na ruaj. Shkon edhe iku edhe i dyti komandanti pesdhjetshës me të tit. Tani vjen një njeri që duhet të përulet. Kur të jetë zemra e ngurtë e njeriut, qaf thyre, nuk përulet dot. Nuk mund të kërkoj falje, nuk mund të mendoj që të kërkoj falje. Mos vall të thot nuk i them mirë gjerat, nuk vjen në një gjendje të tillë. Mos vall po bëj gabim këtë që po bëj. Të shkoj të pyes edhe gruan time, të shohim çfarë thot, të pyes edhe burrin çfarë thot, të pyes edhe vëllain çfarë thot. Mos bëj gabim për këtë çështje, pse nuk më shkojnë mirë gjerat? Nuk më shkojnë mirë gjërat në shtëpinë time, në punën time, në jetën time. Pse? Diçka duhet të ndodhë. Sepse nëse e shef se pse nuk të shkojnë mirë dhe je gati të ndreqesh, Perëndia e ndreq gabimin tënd. Kurse njeriu kur të thotë, unë e di, kam të drejtë, kështu është, atëherë më keq bëhen gjërat. Dhe aty ku do të presësh ndihmë nga Perëndia, do të vi shkatërrim më i madh. Aty ku do të thuash, do të lutem, do të agjeroj, do të bëj, do të bëhen më keq gjërat. Të dashur vëllezër të motra, nuk është që të lutemi, ku është shumë serioze. Serioze është të bëjmë vullnetin e Perëndisë që është i mirë dhe i pëlqyer, dhe ta them pak më mirë. Serioze është të përulesh që të Perëndia të të zbuloj vullnetin e ti. Kjo është seriozja. Zot, ku bëj gabim? Përse gjerat janë kështu? Çfarë bëhet në mua? Diçka bëhet, të cilën nuk e kam kuptuar. Diçka bëhet. Ma shfaq të lutem, o Zot. U e gërsua akoma më tepër dhe dërgoj një komandant të një pesdhjetshje tjetër, por ai ka një frym tjetër, është i përulur. Nga dytët të paret, ka pushtet, ka urdhër mbretëror, mbreti ka dhënë urdhër, ma tha mbreti. I pari dhe më i miri, ai ma tha, dhe i dha dhe 50 ushtarë me vete. Por ai tani thot, ja prit tani, këtu s'është kollajt, çështja. Edhe ato kishin urdhër nga mbreti dhe u shkatruan. Çfarë bëhet këtë? Diçka nuk shkon mirë. Gjithmonë ta mendojmë vëllezërit e motra këtë. Mos vall, diçka nuk shkon mirë në jetën tënde, në ecjen tënde. Mos vall, diçka nuk e bëj mirë. Ja mendo pak për veten tënde. Ja shko pak dhe gjunjëzo, lutu. Pyet e Perëndin se mos vall diçka nuk shkon mirë në mua. I afrohet pra Elias dhe duke u ngjitur i treti, çfarë bëri? Shkoi përpara Elias dhe u gjunjëzua përpara tij. Kjo do të thotë për ulje. Do të gjej hir jo nga Elia, por nga Perëndia do të gjej hir.
u për ul u gjunjëzua për para Ilias dhe ju lut, nuk është se e urdhëroj si kur dy të tjeret, tjetëri thot hade shpejt, por i tha të lutem shumë, i tha bëj hirë, nuk dua të vdes si kur dy të tjeret. E kuptoj se të krenaret i kundërshton Perëndia. Unë u përula dhe dua të gjej hir nga kush? Për para teje, Ilia. Do më thënë për para Perëndis të gjej hir. E dini vlezër dhe motra se sa serioze është të themi që të përulem vetën tonë për para njëriju të Perëndis. Do më thënë për para Perëndis të përulem. Sa serioze është kjo. Dhe pyesim vetën, ku bëjmë gabim? Dhe i thot, të lutem, i thot, o njëri i Perëndis, le të jetë e çmuar jeta ime për para tejet dhe jeta e shërptorve të tjerë të 50-ve që janë me mua. Nuk të lutet, nuk u lut vetëm për veten e ti, nuk i thot, nuk me prishpun për ushtaret, për mua kam hall. Jo, jo, po sa bukur që janë mësimet që na jep Perëndia, e? Zoti më kishte thënë, aq sa të lutesh për popullin tim, ka që unë do të lutem dhe do të ruaj familjen tënde. Pra nuk lutemi vetëm për veten tonë. Unë dua që të luteni për familjen time, të lutet për familjen time Krishtin, nuk me intereson kjo, por që të lutet Krishti për familjen time, duhet që unë të lutem për bitë e Perëndis dhe për popullin e Perëndis. Dhe të shof, o, kjo është i sëmur, të lutem, Zot. Tjetër s'ka punë, ndihmoj, o, Zot. Dhe t'i shkruaj mundësisht edhe emrat e njerëzve që kanë nevojë, ndihmoje në jetën e ti, në punën e ti, në fëmijët e ti, në shëndetin e ti, ndihmoje, o Zot, të lutem. Dhe Krishti dini çfarë do të bëj, shkon tek ati Perëndi dhe i thot, ndihmoje familjen ati vëllaj që lutet për popullin tënd. Pra është shumë e rëndësishme që të mos mendojmë për veten tonë, sepse ai që mendon vetëm për veten e vet është që don veten e vet. Dhe me ato që duan vetëm veten e tyre, Perëndia nuk mund të bashkëpunoj. Do të mendosh për të tjerët që të mendoj Krishti për ty. Zot thot, ruaje jetën time, por ruaje edhe jetën e 50 ushtarëve që janë me mua. Do ta bëje këtë, do ta bëja unë këtë. Nuk e di. Për para se gjithash, nuk mund të mohoj urdhrin e mbretit, pra duhet të shkoj, por tema është, nënshtroj u mbretit, sepse duhet ju nënshtrojemi pushteteve dhe të parvet, por problemi është se si shkojmë, shkojmë me krenari, shkojmë në mënyrë të egrë, shkojmë, apo shkojmë në mënyrë të përullur, të embel, si afrohemi vëllajton, si i afrohemi. Vëllai jon është biri Perëndis, si i afrohesh, kam për të të ndrequr unë ty, jo vëlla dhe motër. Po, por e di se bëri gabim, e çfarë se bëri gabim, ti s'ke bërë gabim. Bëri gabim, okej. Okay. Edhe ti ke bërë më te për gabime. Pra nuk do të gjykojmë si pas gabimeve, por do të gjykojmë me dashuri. Dashuria ndërton. Kurse dituria, njohuria të krekos, dituria të krekos. Nuk do të tregojmë ne diturinë tonë të madhe, se kjo është krenari, por do të tregojmë dashurinë tonë të vërtet. Dhe Elia nuk bën asgjë. Pret të shoh çfarë do t'i thotë Perëndia. Dhe vjen Angeli dhe thotë, shko me te, mos ki frikë. Mos u trem gaj, shko me te. Mos hezito. Ai është i përulur, mos ki frikë. Ai ka zemër të butë, mos ki frikë ndaj tij. Ai ka frikën e Perëndis, kështu që ti mos ke frikë ndaj tij. Dhe Elia zbriti bashkë me te dhe shkon tek mbreti i cili është i sëmur. Rasti i fundit që i dha Perëndia Ahazjahut. Tani përpara Elias, kur ta shofe, do të pendohet që ti thot, po, më falë o Zot, ti kërkoj falje, rastën a je Perëndia të pendohemi.
dhe na jep Perëndia rastet me anë të fjalës të tij, me frymën e shenjtë, por edhe me ngjarje që ndodhin në jetën tonë, mbase edhe të vështira. E lehta dhe e bekuara është të them unë jam fajtorë Zot. Unë i bëra keq gjërat, më falo Zot. Ajo është gjëja e sigurt. Nëse vazhdoj dhe them se ai ka faj, tjetri ka faj, vaj halli pastaj. Unë kam faj, unë i bëra lemsh gjërat, më falo Zot. Ndriqom o Zot, ndihmom o Zot. Shkon pra tani Elia përpara Ahazjahut. Do të përullet Ahazjahu dhe i thot, nga që ti i dërgove lajmtaret që të pyesin Balzebubin, Perëndin e Ekronit, sikur të mos kishte Perëndin e Izrael, që ti kërkosh fjal ati, sikur ti thoshte, ma kërkoj Zotit Perëndis të gjallë, kërkoj ndim. Po të mos kërkosh, s'ke për të zbritur nga shtratit që i shtrirë dhe pa tjetër që do të vdesësh. Dhe ai, edhe momentin e fundit të jetës të ti, nuk u pendua. Kujtoni pak të dashur vëllezër dhe motra, grabitesin që ishte në të djathtë në kryq bashkë me Krishtin, një jetë të tërë vrasës, vrasje, vjedhje, mëkate. Dy grabites, njëri në të majtë të Krishtit dhe tjetër në të djathtë, që të dy ishin më keq s'kishte se ishin. Të dënuar me vdekje nga njerëzit dhe me të drejtë të dënuar. Dhe tjetri thot, nëse je biri i Perëndis, zbrit nga kryqi dhe na zbrit edhe ne nga kryqi. Kurse tjetri thot, ma që janë nga të që thua? As Perëndin se ke friki thot. Ne në të drejtë jemi në këtë vend të në kryq me të drejtë na kanë vend që pëvuajmë. Ne jemi fajtoret. E kuptojmë këte, çfarë do që të ndodhë dhe vuan, në të drejt vuan. Me të drejt vuajmë dhe i kthehet Zotit dhe i thotë, o Zot, kujtom kur të vish në mbretrin tënde, kur të hysh në mbretrin tënde. Por, do t'a kujtoj? Po, përse? Sepse tha, me të drejt vuajmë këtu në kryq që jemi. Thuaj edhe ti, vëlla dhe motër, me të drejt vuaj, me falo Zot, me fal mua me katarin. Dhe Zot e dini se çfarë i tha. Ti i tha, që tha në të drejt po vuaj, sot i tha, do të jesh me mua në parajs. Sot, në parajs, i foli si bir i Perëndis dhe jo si bir njeriu. Sepse pas pak do të shkojë në Hades njeriu Jezu Krisht, por biri i Perëndis është në parajs. Dhe apostulli Paul çfarë thot? Thot është shumë më mirë të jem me të në parajs se sa të jem këtu në tokë. Don të vdesësh, domethënë, patjetër thot. Qofsh të gjallë apo qoftë të vdekur të Zotit jemi, është shumë më mirë të jem me atë, me Zotin tim në parajs. Por do të mbaroj e veprën time këtu në tokë. Për veprën time do të qëndroj deri në fund. Ahazjahu as dëgjoj gjë, as sfoli gjë. Dhe si rezultat e vdiq në atë moment. Si pas fjales të Zotit të cilin foli Elia. Aty vdiq Ahazjahu. Lajmtaret, komandanti 50-shes i pari, komandanti 2-ti 50-shes, komandanti 3-ti 50-shes, 3 herë, dhe Elia 4, por ai përsëri i pa penduar. Kjo do të thotë se duhet të pendohemi, dhe kështu të themi me të drejt vuajmë. Nga se vuan, nga çfarë do lloj vuajtje tjetër ajo që po kalon, çfarë do lloj vështirësiet, të thuash me të drejt vështirësohem o Zot. Dhe të thuash me falo Zot dhe me më shiro. Tani mbret do të bëhet i biri i Ahazjahut Jorami, Jerohami
dhe mbret i Judës është edhe ai me emrin Joram, por që është i martuar me vajzën e Ashabit. Por pra tani mos u futni në një zgjedh me ato që nuk besojnë. E din çdo thot kjo. Futesh në një zgjedh me ato që nuk besojnë dhe për të mirën, do më thënë bën krushqi, do më thënë bashkëpunon, do më thënë e bën shok ose mik tendin ata që nuk është besimtar dhe është mëkatar dhe beson se do të dalë mirë. Shef të keqen, ik me vrap. Shef të mirën, vrap po drejt së mirës. Me Perëndin nuk luem dot, vëllezër dhe motra. Miku im më i mirë është një grabiçar. E, që në mirë dhe të presesh. Por miku më i mirë i imi është vëllai im. Eja shkreptori mirë dhe besnik, në pak qëndrove besnik dhe në shumë do të vendos. E dini diçka, vëllezër dhe motra? Pyetja kritike është, kush është shokujt ose mikujt? Ose ta them më saktë, kush don të jetë shokujt ose mikujt? Unë dua të jetë miku im Krishti. E dini pse? Sepse dhe Krishti don të jem mik me te. Krishti don që ti kërkoj të më bëj shërptor të tin dhe ti kërkoj të bëhem mik me te. Ja mendoni tani të jemi një kish dhe të jemi të gjithë miq të Krishtit. Po çfarë kishe do të jetë ajo, e? Do të jemi miq të Krishtit vetëm nëse bëjmë të gjitha sa ai na porosit. Jo që na i porosit tjetri, asnjëri apo tjetri, por të gjitha sa Krishti na porosit. Dhe si na i porosit? Me anë të fjalës të tij. E shkruan, ajo është. Nuk e shkruan, ik largou. Perëndia të na ruaj, vëllezër dhe motra, që të mundohemi që të paraqesim trupin ton të sprovuar për para Perëndis, punëtor të papërtueshëm, të mos kemi turp për ato që bëjmë. Dhe si, duke qëndruar në fjalën e të vërtetës, të ecim në fjalën e Perëndis, e shkruan, mbaroj. Nuk e shkruan, nuk e dëgjoj. Një shembull do të sjellë. Ja me ndoni këtu, poshtë të kemi tani kitara, vegla muzikore, këngë, të më thuash, keq është, lavdërojmë Perëndin, është keq, përse? Sepse nuk e bëri kisha e parë apostolike këte. Dhe derisa nuk e bëri kisha e parë apostolike, ajo që nëse bëjmë, diçka tjetër është mëkat. Të bëjmë ato që bëri kisha e parë apostolike. Fjallën e kishës të para apostolike, doktrinat e përcaktuara nga apostujt dhe të nxënësve të Jezu Krishtit, të pleqve të kishës të para apostolike, praktiken e kishës të para apostolike, ato që ben ato atëherë dhe bëjmë dhe ne, dhe zakonin që ben të kisha e para apostolike, si kur jetonin ato, kështu të jetojmë edhe ne, do më thenë, duke qëndruar në fjalën e të vërtetës së para, së pari, më falni, e dyta, praktika, të gjithçka që bëri, të mos shmangemi as majtas, as djathtas, dhe sjellja, përulje, të përulur, sa më të përulur, dhe Perëndia do të jetë me ne. Amen. Amen, o Zotë.